Vendimin e kryesisë së Partisë Socialiste për të hequr së fundmi edhe drejtimin politik të qarkut të Vlorës, Arben Ametaj thotë se e priti me kënaqësi. Madje largimin e radhës edhe nga detyrat drejtuese brenda partisë, pasi në Korrik u shkarkua nga zëvendës kryeministër. Dhe ministri shteti për ndërtimin, Arben Ametaj thotë se është proces i zakonshëm riorganizimi. Me shumë kënaqësi. Riorganizimi është normal, ndodh shpesh, ka ndodhur, do ndodhi, nuk ka ndonjë gjë të re. I pyetur nëse zhveshja e tij nga çdo funksion qeveritar dhe partiak nën kupton një distancim të mazhorancës qeverisëse, Arben Ametaj tha se ai dhe Partia Socialiste janë një. Unë dhe Partia Socialiste, edhe të gjithë kolegët, jemi një. Këto janë vetëm telenovela, po si duket s'ka lajme, kanë nga këto lajmet, kështu që nuk e ngrefin, edhe ju kërkoni këto lajmet e vogla që ndoshta e ngrefin. Në intervistën për Vision Plus, ish numri 2 i qeverisë e përjashtoi mundësinë se mos mbajti asnjë detyrë kryesore. Lidhet me aferën korruptive të inceneratorëve. Lidhja kam unë me inceneratorët. Inceneratorët janë vepra që janë në ndërtim. Çat këtë lidhje? Më thuaj çik lidhjen, si e lidh ti? Pra i shkolla Lëvizje Socialiste për Integrim dhe Partia Demokratike në akuzat e tyre ju kanë përmendur dhe emrin tuaj. Po emrin kanë përmendur dhe tëndin, kanë përmendur dhe të gjithëve dhe unë nuk du t'ja di kush e përmend emrin tim. S'du t'ja di, nuk është se më emocionon ndonjë gjë. Është çështje që është në diskutim në institucionet përkatëse. Bëni lidhje vetë. Ju doni të bashkoni pika që ekzistojnë. Bashkojeni, bëni qef. Ish ministri i financave dhe ekonomisë, më pas njeriu që u besua rindërtimi dhe numri 2 i qeverisë, sot Arben Ametaj është një deputet i thjeshtë.